Ndoshta me jo kaq kritika e ka pritur Ermal Sulaj, antar i Këshillit të Diasporës këtë tur të Ramës një ditë më parë në Athinë. Mirë se vjen, faleminderit shumë për kohën. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Faleminderit për ftesën. Zoti Sulaj, u shpreh të kënaqur pas takimit me Edi Ramën një ditë më parë, madje unë personalisht kam parë edhe në rrjetet tuaja sociale foto me të dhe dua t'ju citoj drejt paktën në një moment kur thoni: sot komuniteti shqiptar në Greqi dha përgjigjen e merituar retorikës nacionaliste të politikës greke. I mira apo i keq për grekët, ju pëlqen apo jo atyre, Edi Rama është kryeministri ynë. E para, pse duhet i pëlqej politikës greke Edi Rama kryeministri i Shqipërisë? Pse nuk duhet i pëlqej, themi? Po ta filloj me pse. Unë besoj që këtu çështja është që si e priti komuniteti kryeministrin. Dhe të dalim dhe nga retorika politike, le të futim i pak tek procesi i atetarizmit. Ratë parë ne kishim 3 dekada që nuk kisha arru kur një kryeministër, qoftë edhe Rama kur ka ardhur 2 herë të tjera që ka ardhur në Greqi të shtakuar me elektoratin e tij të majtë. Nuk ka ardhur që takohet në njëherë me komunitetin. Kjo ishte era parë që një kryeministër shqiptar dhe Rama vetë u takua me komunitetin. Ideja, kjo ishte zoti Sulaj, ndjes për ndërprerjen, që në nisje pra jo të takohemi me socialistët në Athinë, por me komunitetin shqiptar, apo pati një devijim rrugës, një ndryshim të planit rrugës? Të jeni të sigurt që në këto momente, në qoftë se zoti Rama do vinte të takonte strukturat e Partisë Socialiste, nuk e dia do mbledheshin dot 200 veta. Dakor. Të jeni të sigurt për këtë, se njoh dhe strukturat socialiste këtu se si janë katandisur. Atë që doja të thoja është që e dëgjova edhe disa të pavërteta nga parafolsi. Unë duhet të flas si shqiptar i Greqisë, nuk duhet të flas si militant partiak. Dëgjova të pavërteta aty. Zoti Rama ishte i mirë informuar për habin ton dhe prandaj elektrizoi dhe gjithë sallën aty ku ndodheshin, të gjithë stadiumin në fakt, sepse ishte shumë i mirë informuar për të gjitha problemet tona dhe i ceku të gjitha një më një, qoftë dhe lejet e qëndrimit, qoftë dhe dhënien e nështetësisë tonën, çështjet e pensioneve dhe të gjitha, dhe sigurisht edhe me premtimet e tjera, të cilat mund të kalohen dhe politikisht si premtime, por që shumë nga ato gjëra që tha ne si komunitet dhe unë vetë, duke qenë 7 vjet të fundit kryetari i komunitetit shqiptar në Greqi, i njeha mirë këto probleme dhe i ceku pikërisht aty ku i dim dhe ne. Por është pak vonë, zoti Sulaj, pra të flasër, se ju keni qenë edhe, në mos gaboj, president i kryetari i komunitetit shqiptar në Greqi 7 vitet e fundit. 7 vitet e fundit. Tani, të flasësh pas më shumë se 3 dekadash për pensionet, është pak e vonuar. Të mos flasësh për votën e emigrantëve, e vonuar, jo, foli. Të japim Cezarit atë që i takon. Tani, është tjetër gjë kur themi të flasim, nuk dua të dal në mbrojtje. Dakor, bravo. Nga e thëna në të bër pastaj. Është tjetër gjë. Unë dua të them çfarë ndodhi dje në stadium. Foli për të gjitha çështjet një më një si të mos flisim as ne vet. Ishte kaq i mirë informuar dhe u habitëm. I kapi të gjitha çështjet një më një. E para, e dyta. Unë nuk thash që bëri mirë apo bëri keq. Thjesht konstatova që ishte një fjalim i cili ne të gjithë shqiptarëve, kryeministri jon, dhe këtu nuk marr parasysh se ishte Rama apo ishte i majt apo i djat, kryeministri jon ne na bëri të ishim krenar. Pra ne i dham dhe pjesëmarrje e komunitetit, dhe flasim për një pjesëmarrje që i afrohesh numrit 20.000 veta. Nuk flasim për pjesëmarrje shaka. Pra pjesëmarrja e ditë më parë ishte rreth 20.000 vet? Ishte rreth 20.000 vet, stadiumi nxë 5.000 vet, unë isha vet atje. Stadiumi nxë rreth 5.000 vet, po aq sa ishin ulur, të ulur 5.000 vet, se nuk është tamam stadium, është si tipi pallati të kongresëve që është në Shqipëri, po është më i madh. Nxë rreth 5.000 vet, po aq sa ishin ulur ishin dhe në këmbë dhe sa ishin brenda në atë stadium të madh, në atë pallat gjigant, ishin dhe jashtë ti. Tani, nuk mbulohet djedhi me shosh. Jo, thash dhe je, nuk flas fare në retorikën partijake. Jesh flas i një emigrant për atë që pash dje atje. Dhe ne, kryeministri shqiptar, dje në ka bërë të ndihemi krenar me fjalimin e ti, duke vënd pikën mbi i,
në çdo çështje që na takonte neve, po dhe duke na rritur krenarin që politika greke me retorikën e saj nacionaliste kaq ditë në përmedia ishte munduar që të na e lëndonte. Dakord. Mediat greke kanë shkruar sot se qeveria greke ka zgjedhur të mos reagojë për vizitën e Edi Ramës, duke sqaruar vetëm se nëse do të ketë provokime do të përgjigjet. Tani, nuk kam ardhur për të provokuar, ishte edhe pjesë e fjalimit të Ramës. Megjithatë, pati një lloj provokimi edhe për qeverinë e Athinës, edhe ndoshta në lidhje me çështjen e Fredi Belerit, ligjin e luftës, çështja Çame, çështja e pensioneve për të cilat jemi ende në pikën 0, nuk e di nëse mund na jepni ju ndonjë detaj, e njihni edhe si proces në çfarë pike jemi, se Rama tha dije që është ngritur një grup pune, por ku jemi? Grupi i punës që është ngritur para se të ngriheshin marrëdhëniet diplomatike. Dhe është kjo është edhe në sajt të një pune shumë të merituar të ambasadës shqiptare. Akoma edhe një çështje tjetër që përmendi zoti kryeminist për pasaportizimet e shqiptare marrë në shqetësis më saktë dhe dhënjet e lehtë qendrimit dhe për atë është ngritur një grup pune, e cila nuk ka mes në diemin tim të paktën, nuk është se ka filluar akoma nga takimet, po që është parë nga ana teknike dhe kjo pjesë që e përmendi. Prandaj them që ishte shumë i mirë informuar dhe për çështjen më fjalë që shumë pak nga ne i tim këtu në komunitet që merremi shumë intensivisht me problematikat e komunitetit. Dhe kjo më bëri përshtypje. Dhe për çështjet e pensioneve që thoni, janë për mua, po realiteti është që nuk është bërë ndonjë hap që nga momenti që është hapur problematika me çështjen e Belerit. Kanë ngrihur aty para kësaj ambasada shqiptare me qeverinë shqiptare, ministrin, nëse nuk gabohem, ministria e financave, e sigurimeve, nuk e di si ndahen në Shqipëri, tamam ministrit. Kishin krijuar një grup pune, të cilët kanë bërë dy takime bilaterale. Një takim është zhvilluar fillimisht në Shtafin dhe një takim me specialist, jo me ministra apo me figura politike, me specialist të fushave. Dhe një takim i dytë është bërë në Tiranë. Pra e kishin nisur dhe momentin që ndodhi incidenti me diplomatik me zotin Beleri, që në atë moment u shkëputën të gjitha këto nismat, u ngrinë më tepër. E kuptoj. Po që ja nisu të gjitha atë nisë. Kjo është e vërteta që shikojmë dhe ne si emigrantë tu dhe që e dimë të gjitha. Dhe për te, Zoti Sulaj, si emigrant, por edhe si njohës shumë i mirë i marrëdhënieve mes dy vendeve, në çfarë pike mendoni ju se janë ato sot? Pra duke nisur pas gjithçka që ndodhi një ditë më parë me Mitsotakis që nuk e pret Ramën, me vizita zyrtare të cilat mungojnë prekosh, teksa çështjet e mbetura pezull mes dy vendeve, siç ju përmendët, një pjesë e tyre vazhdojnë të mbeten aty. 12 maj 2023, 13 maj sot 2024. Fredi Beleri qëndron në mes. Shikoni, kjo është një çështje fajdikisht vërtet është një ndjekim dhe politikën greke këtu. Kjo është një çështje rrënjësisht e brëndshme, politike e brëndshme e Greqisë. Nuk ka të bëj fare. Mikel, ka marrë një, dhe më tepër mund të them që më tepër e kanë bërë kanalet shqiptare të madhe çështën e Belerit se sa e kanë bërë kanalet greke. Po sa Mitsotakis se ka propozuar edhe si kandidat për eurodeputet, nuk është çështje që gjeni hënë në mediat shqiptare. Fillimisht Fredi Beleri nuk e mori aprovimin e Mitsotakit. Nuk e di ani të informuar apo jo. Zoti Mitsotakis pati një presion të brendshëm nga forcat ekstreme të djathta që për herë të dytë ta pranonte kandidaturën e Mitsotakit. Ne i dimë të vërtetat e këtij vendi. Nuk është i preferuari, kjo është e vërteta, që ta marrin vesh dhe shqiptarët. Fredi Beleri nuk është i preferuari i Mitsotakit, është i preferuari i atij 10% ekstremist brenda partisë së Zotit Mitsotakit. Prandaj dhe me sa kuptova unë dhe qëndrimet e kryeministrit ton ishin miqësore ndaj vetë Mitsotakit. Ajo që ishte për të habitur ishte ajo që tha kryeministri jon, që forcat e majta këtu, të cilat kanë qenë gjithmonë në krahun ton pa pritmas dhe që e din shumë mirë që Fredi Beleri është i ka qenë përfaqësuesi i agimit të artë në Himar. E dinë dhe ne gjithë emigrantët, e dinë dhe forcat e majta dhe që janë kundërshtarë deri në vdekje me agimin e artë. Edhe për habit ton pam që forcat e majta këtu pasohu dhe Sirza i dolën në krah çështën e Belerit, që deri dje mundoheshin që të shpartallonin ne atë demokracinë për çështën e Belerit. Pra kërkojnë, duket që është një luftë për të marrë vota, është një përqindje e madhe votash. I flasin për një 10%.
Kështu që mos i besoni të gjitha këto që shikoni aty, sepse ne i shikojmë live këto dhe i kuptojmë se çfarë janë. Dakor, Zoti Sula, ju falenderoj shumë për këtë minuta. Ishte kënaqësi që na sollët edhe për jetimin tuaj për atë se çfarë ndodhi dje dhe si një njohës shumë i mirë i problematikave mes Shqipërisë dhe Greqisë dhe çështjeve të mbetura pesull. Po. Doja të kaloj një mesazh kryeministrit tonë dhe shtetit shqiptar nga komuniteti shqiptar që ka ardhur koha që komuniteti shqiptar në Greqi mos të shikohet më si audiencë, po të shikohet si një aleat i rëndësishëm i shtetit shqiptar. Dakor, faleminderit edhe për këtë mesazh. Shpresoj që të shkoj atje ku duhet. Ju falenderoj Zoti Sula, shpresoj të ritakohemi edhe përsëri bashk. Faleminderit, jeni mirë dhe ju. Gjithë mirë. Vetëm pas pak